Spirti Mahmet ka ndodhur që? A munde të lutem të më bësh gjyndere shumë të mëdhaja? Po, sa më rejme. Dua që për herë të parë ti të mos më ngacmosh dhe dyta që sonde të mos më shpjegosh asnjë telenovel turke. Si të duash jeta ime. Vetëm një gjë mos haro. Se çdo gjë në këtë botë rregullohet. Gjysma e mia 500 është. Hm? Vërtet. 500. Me tefta ku je. Dëgjo, të nisa një foto në celular. Ha, mu intereso pak mu zjesht në një gjë, se mua po më duket si fytyr ma shtrusi. Ha, shife. Po, e pe? Tefta, punë madhe se është zezak. Na dole dhe raciste ti tani. Ua, nuk ta dija këtë të met. U, 20 vjetë shoqe. Lëri lafet, dhe shkota e o shoqa jote që ka djalin polici, se mos t'an gjendë në një gjë. Ha, më lajmëro me një herë. Pike sez, edhe në 2023-in me këtë racizme, si s'kanë turp këto njerës, pu, pu, pu. Gjetë, se fliku. Vu, po ti shdo ka qerët. Nuk u vjen më vonë. Erdha se desha të diskutoja diçka më. Ulo, ulo, pse mos e vjen më. Pa, po, po lirshëm, ha, e thoj. Tani mendoj që jeni kënaqur me punën time gjithë këto kohë, edhe them se po këto 5 ditë mirë ke qenë. Them se ka ardhur koha për një rritje rrogi. Çfarë do të them? Rritje rrogi. Po si e mund? Pa tjetër. Pse jo? Gjithë këtë qonë një ti, mirë që punë marës. Shumë mirë. Pse më sërisë të zhëllë? Sa, apo, kene një ide? Një 200 që. 200 që. Si. Alo, Berta! Hajme, po flinje! Njëhe se unë jam në punë, sa ndaj, bravo. Na, dëgjoj tash. Ky je zbrisi dhita do rithje rroge, çdo bësh? Do t'ja ngresh. Dori që solla unë. Psikopat është ai. Po çdo na është atë mëngjesit këtu te ty më. Seriozisht e ke? Ignoranti treqi, di kur e porzi nga lokali, apo ti un tani aty. Shtreqi ta haj. Nuk më lat rata me pastriu, nisha duke shrytur lëngje frutash. Po si unë vam. Ma di do vitë ta ngrej tani kesh. Direkt super. Tani më qenë se këtë punën e rrogës e mbyllëm e mbaruam. Kam dhe një kërkesë tjetër të fundit. Ta kisha marrë dhe ca ditë pushim.
Ta dhe pushimet, ha? Që i martuarit i në një gjëtjetër për mëngjes? Apo, dhe gjitha që pushimet i kisha dherë, non? Po, problemi është që me pushimet meret Nina. A, Nina meret në pushimet? Nina me zhjetë vetëm? E zhjetë kovaj. Kovaj me një marrë në telefonë, në një direkt. Bravo, fix, është momenti ta marrë në telefonë. Mm-hmm. 7 është ora. Po pish. Alo, alo, Nina. Ma pas ke numërin, ne? Dori jam, Dori, Dori instruktori. E, më pritë, qarë ka? Jo, pozitivë, pozitivë, u duke. Isha unë nga ropë. Pra, vetëm prap. Super. Super. E di që më pëlqen këty? Don, ti më pëlqen shumë, don, je gocë, nuk e di të më thënë. Po, je njëshi i marrëdhënieve me publikun. Qa përdor ti, kam zili? Të betohem, unë ty të kam zili. Ja, përdor një kokër ti, se nuk... Je, nuk e timi, nuk e di, se si a gjen anën gjërave, je dreqti. A qa dreqi e ti? E pëse sap një agjenci? Si, ti e marak për emrin Nina Travel. Për dy gjithë njerëzit që duan të uthojnë vetëm. Yllë, super ide. Pëlqen? Den. Kam një si... Kam një si dhimbje këtu. Si që dhimbje dashuris. Si që... Apo më s'kam qik urth? Po ta kesh e men urth. Urthi! Aj si ta bëra drekën. Erda ma, po pres gastritin. Oh, më rëndon shumë. Më rëndon shumë. Oh, si ta ishte dhimbje këtu në shpirt, si ta ishte dhimbje këtu në shpirt. Si? Nina! Bolli remurit më i që po flem. Ti ta Elvira? Më falë, nga që kisha në qik urtë dhe qik gastritë dhe nuk di qa të bëj. Pirt, Nina, pirt, se lirohesh. Ah, këtë të bëj, e? Mirë të Elvira, falim derit. Këtë dhimje në shpirt, si ta eqë. Shpirtin si ta liroj. Nina, provoje me një gotë qumësh të ftohtë. Ma? Elvira? A tu je? Po, Nina, tu jam. Mirë, po i kjo unë. Qënë kanë muret shumë të hollë. Oh. Të azja për mamit. Mirë që motër në qërën me makinë në kofësht, së është e vogël. Po dhe ty me shpirt që dy hapa e ke shkollu? Po ma
ashtu të shmosh në shko për ma ki? Si të orbe, mam? Po unë me ninën lidhesh e militar për t'ka përqyër urën, se e kishtë rëmbyrë lumi, edhe arinim shko. Ma, kush kjo ura në Tiran? Tirana më përpara ka pas shumë ura, shumë lumejnë. Mami, më se ke për shkollën ti lëste dhe unë nuk t'i që, unë që shoqetën mija i kam përnë që mami im është ka Tirana. Shumë mirë ke bërë, se nga Tirana jam, edhe vetëm shkollën e kam bërë në Llakatund. E kush kjo kolegji? Në Itali. Mi që s'bën do dy hapa për vajtën shkollë, po s'nja zvendin tënë. Oh, mami, sa shaka për ti, nisa me ndoj që janë të vërteta. Ja, duket që nga Zilja që është Kela. Urdra. Po, Kela. Nina, zemër që po bën? Ua, që është ke pyetje? Po lej perdet mi zemër. Ua, bravo ti. Sikur s'më njefti, ti e di po pash perde i futem. A, do me thënë pas kemi dasëm. Jo, zemër, perdet i lej për divorce, për dasëm lej tapetet. A, do me thënë pas ka ikur e. Kush ka ikur? Me këj aty, zëriteja së është? Po, lasica ime është. Po pyet se kush ka ikur. Truri vogël, thuaj, ka ikur. A, e puthun, pa merak edhe teja të puth të shumë. Po ma, po së thash këte. Zemra mamit. Gati? Iku. Bën gaf e rajde në ndit në orarë, nuk e di do me thëmë. Se ka ardhë ka qërët kë? Ky ka ardhë urerët që kërkon rritje rogë, po petë berëtë. Rritje rogë me një javë pu? Po, se diti, po këte kemi marrë nga jashtë, ne? Po e lutëm, 3-4 muaj e vreshtë. I shkonim të shpia, i thëshim hajde bodyguarda, hajde bodyguarda. Ka bërë bodyguardin, këtë e filmi me Whitney Houston. Për sotin, për sytë balit. Ti dhe Tedi jeni një prerje. Mirë. Nuk di do. Pa. Prit, prit, Tedi, Berta, qikam që ga latash. Berta, më gjithë. U vonrova i qikë për skagje. Me gjithë se unë ty mund të prisë e gjithë tjetë. Ure, seriosisht e keti? Më falë, kur folëm bashkë në telefon ishtë ora 7, tani ishtë ora 9. Thonë, nuk është edhe i reguluar që të vëshë u vonrova. Hajde. Ua, kë? Këtë edhe në për të pjekë ti që në pikë në gjesit, ma. A të zjenë, qik huj piu, nga huj im. Po djali ka të drejtë, ka 2 orë që të preti rritë shrogën, d'akord? Pasaj, mjeve shukë shu njërë, si për pelashkë. Me ty kam punë më vonë, Niko. Prit pak. Kurse ti tjetëri, o derdimen, orë mos mirë njohës. Po si e rekër konë që javën e partë punës rritje rogët ti? E diti që atë rogë taja punë, nga gjepi im? E diti që lokali nuk ka nevoj për bodyguard? Edhe Nikun e mora unë në telefon që të të fuste ty në punë? Si, si, jo nuk e dija, Berta, të betohem që nuk e dija. Madje unë që dita kur Nikut mori në telefon edhe thasht, e di si mendova. Mendova lokali e shi Bertës edhe ja kalon këtyne. U, avash më ti, avash, o ti, zbërqis, avash më ti me këte këtyne, avash ti. Na i mash Berta shpirtin gjallë gjithvene, avash. Qfar s'firët qif? Ua, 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 zbëni mo. Se për tisti pikë në gjesit, zgjuat lajgjen. Edhe këte kështë i mangu të që. Kela, mirë më një. Të të bëj një kafe të mirë? Ja, ka lezet. Sa mi që keni gjenin. Oh, dashur. Dashur, befshin kafe në nuset e djembe, inshallah. Oh, bo. Sa vjetë që jeti mi gosë, 100 vjetë me këto shprejena të shmonden pikë mëgjesit. Përta, ka disa muaj që ka kaluar Halloweeni, apo ti e feston sot? Po sho se të gjithë nerva ty kam për t'in tjerë! Lere, Berta, mos ja vëre. E di, jam i shqetsuar shumë. Se? Nuk e di, a do mi japi Nina ato ditët e pushimin që i kërkova, apo e... Pa
pas ke kërkuar dhe leje për pushime, vale. Apo si ishte Nina sot? Sa mirë ishte apo jo? Meri leje, meri. Provoja. Faleminderit. Me që po të shpëtoj dhe jetën, meri këto çelësat, janë të makinës time. Shko merë makinën, ma laj, ma bëj akull dhe do vishtë të më marrësh mua kur të të themun në telefon. Dakor ti dashur? Yes, boss. Niko. U tal. Hajde këtu, hajde. Hajde këtu. Hajde këtu paguaj kapuçinën. Paguam Berta për mua. Niku, ej, si e? Mirjam, jo, Mirjam, mos u shqetëso. Ej, Niku, si ka emrin ajo komedia që më the, para sa kohësh? Ah, bravo. Po, po ta fund të vë kam, vetëm se më kam mbaruar abonimi. Edhe, po, përtoj shumë, nuk duhet të bëj as pesapa sot. Ah, mund ta bëj nga aplikacioni direkt. Super, Niku, faleminderit shumë. Miriam, mos shqetësohet sa. Paçim. Sa të koni shilje? E vërtetë? Berta, e di kush është ndër një leopardi? Nisë, për gjë. Atë shoferin që stavoj që edhe kur bërë aksident kojse? Aksident? Po jo, mos është aksident, a i thjesht i rarë në trotuar e shtyllës e tensionit, kapi kërëndi një 10 veta edhe ka aksident. Ta një ku është? Apo ka përfunduar në burg? Po që burg o kejta burg, thot. A i para 10 vjetës ishte 90 vjetës, një burg. Jo, i ke kapim. Para 10 vjetës ishte 92, ta në momentin që flasim është bërë 102. Ka rënë një Europrop, do më të. Eha! Jo, ba, është mosha e një dashnore time. Do nuk, do të marrë një të? Jo, mira vashti, mos i suaj dhe asaj o vlasë. Ngil pa gjëbë, së tanë. Ha! Shka në gopi. Janë gopi. Oho, janë gopi. Në vajsa, e kemi parë një me një? Se unë kam kopa e parë, se në punë kam marrë lehe. Ako pasa hatin të rinë aty? Po mirë me se kam shoqe bëjmë me rakë, s'lejohet bëjmë me rakë. Shoqe? Këto shoqërit pas ndarjes nuk i kam kuptuar kur, motër. Lejohet. Shumë i avancuar kë brezi vaksinës, në vëndërët. Lejohet, se. Shoqe ka gjanë. Ashtu. S'ka asgjë të keqe. Iko, ik për shëndetet gjenin, se e këputi kokën e shkreta duke parë, ja. Aha, po si, gjeni. Që janë bërë pak shumë një javë, në basë triu. Unë nuk e kam njohur ku ka qënë adoleshentë, po... Nuk i fliste asë një ishi, e? Po. Alo? Dori? Ajde se duhet lëvizun. Okej, faleminderit, mos u bono. Ciao, ciao. Nina, më sa për laj përdët?
O, bo. Herën e fundit që lau perdet ishte kur iku nikur në Itali. Po, që mbyll një javë në dhomë dhe vetëm qanta. Do më thënë Lenti është këthyrë në Gjermani. Po, e la. Se di pse kisha bindjen se të përfundonin bashkë të dy. Po le e ka të morit bakëtën. Zotë si e, zotë si e. Po. Nuk i interesojnë fare le e ka të morit. Ti lëu një takim me Bastri unë asaj dhe do ta shikosh ti i interesojnë apo jo Olegët? Më mori dhe Tezia në telefon. Ma i linda besoj se nuk ti qo për këto. Jo, si ka thënë Gjemina, po gjithse si ajo ka dyshimet e saj që flitet për një mashkull në këtë histori. Po që të bëjmë tani? Që të bëjmë tani? Ti i këmë drohë. Po pra... Dhe pasaj shkëm të Knina edhe janë grëm pak më morin. Një? Super! Të erdi. Përdi dori? Njëti. Ky qënka... Kafsh më to. Qëne me këto ti mo? Berta, më kisha dhe në qërësat e motorit në vënd atyret makinës. Oh, zoti matë, po këshu është kur më zjoni nga gjumi pa dhjerë akoma qenë. Ua, ky qenka, ky qenka motor. Ua, ja ku im patë, s'kam patur qelsat e makinës. Hajde, motor, hajde. Êshtë i Bastriut. O, me këtë ta pas ka prishur me një Bastriut. Direkt me rotën e parë, ka një i marab. Hajde, më ndimo po lëri lafët që, më ndimo të hybi pak të duke. Ua! Abi kam... Bastriut! Se më bastri ju me, po hapi këmë. Jem brapsh! Jem brapsh e ti, po hajde. A, unë? Hapi të bëja këmët për anash. Anash, po? Anash, me të asyqës. Oke, po, anash, po, po. Je mirë? Je sigur? Po. Hajde. Rëzër me nga dalë me këtë, se e paguam për të repa. Pa, me nga përpaj. O, më hëngsh! Nuk ecët me motor pa kaskë. O? Je gati të edhe? Mhm. Ma forti, ma forti. Hajde, hajde. Ma? Itë, për shikoj të lizarë. Kënë ndryshuar kodin? O, zotë. Po, zotë, jo, mami, nuk kam nevoj për kodin. Po vjen ti? Okej, ciao. Do t'i tena gjok t'itna? Lenat mua betës. E kena që unë lagje mërë vërë. I kena thoni qinë herë. Lenat mua betë. Ajde, tani, Nina. Ajde, forca. Me mirë jena... Jënë kjo gocere? Hajde, duhe dalësh? Samira ka ndalë. Nuk e përzoj një usha. Ku që ka dalë? Ja ka ndalë. Një duhe ka dalë, se s'ka në një... Hajde, forca! Ndërpresim programin për një lajmë të fundit. Sa po jemi informuar për një aksident në të cilin kam betur e lënduar një e moshuar 21 vjeqare. 21 vjeqare e moshuar? A, po më pas kam vdekur. Okej. Thanks. Po të themi që gjërat të tila ndodhin shumë shpesh. Po si, se unë nuk e kuptoj. Ndodhin pra... Ja, po ta shpjegoj me një shembull tjetër. Një shoku im shkoi të bënte analizat në një klinikë private. Dhe normalisht ata të marrin informacionet e tua private për të të kthyer analizat. Dhe këti nuk ja dërguan në emailin privat, por në emailin e recepcionit të punës. Dhe gjithë kolektivi e mori vesh që ky lumadhi është me zgjebe. Çesua më. Ndodh. Po si mund të bëjnë ata veprime të tilla pa pikë përgjegjësie? Po ndodhin pra ndodhin këto rrjedhje informacionesh, po asnjëri s'e ngre zërin se s'di ku ta ngrej. Kjo gjë apo më kishte ndodhur mua, ata do kishin përfunduar në gjyq tani. E, fiks. Këtu duhet dalë. Ky tani çfarë bëri? Gjeti të vetmen kompani në Shqipëri që mund të ndjeki procedurat ligjore në raste të tilla. Madje kjo kompania nuk bën vetëm kaq.
po kjo trajnon stafe të institucioneve, të zyrave, për çështje konfidencialiteti. Madje vazhdon dhe më shumë situata, por duhet që të informohesh, e ken Instagram po duash. Kështu? Po, po, DPO Albania është. Kërkohet DPO? Kjo? Fix kjo, shife këtu? Këtu ke numër kontakti, ke email, këtu ke shërbimet që ofron kompania, BFO, bëja vetë të shikojmë? Ja. Bravo, bravo. Wow, Ted, sa gjëra që ti dhe ti... Se do më marrësh më sysh të lutem. Rezervë në rëmë. Të do pun kjo? Apo do më shumë? E ke të kënduar? Së nuk e mërë në të cëkame. Me vërte... Po kush do rrë gjithë ditën paru këri duke lujë flokët? Qa ti merë në mjerë? Një sheshe verë. Verë? Po e mëse verë ka majlin nga sa duash, po e të sheshe verë. Uff, s'prishti dhëtë ju. Në të rëmbe. S'prishti dhëtë, gëndër vetë, se herë të ma. Qa ke marë? Mora dy shishe verë dhe një tortë. Normal. Tortë. Ka ti lindje, hiqë mëndja. Sa që të ngushta. Po, Niko. Na, se ta mora dhe kuponin e shtetit. Dy shishe verë, një kënë faturë. Shko më bjullja dyqanin atë. Ashtë ma letë pa dhimje, a thu ma bukur pa lotë, a thu ti keme u këthyje, dhe prap me qena të dy, a thu ma shtë fati i tila, a thu e qëtë më rujtje, a thu e ti do të më këthe, nuk ka, nuk... Mira. Ne këtë gjirës janë to? Jo. Mora pensionin e mamit. Onina, po si rodhje? Ja. Borria? A i borrinte? Po. Këtheva kokën? Cishte më? Qa thua, moj? Mirë, bë e fortëni. Më falë, 10.000 lekë? Kurnatë se keqa. Êshtë një gjë që Nikullëre dhe 20 që nga që kuaj more? Një, më thashë po t'i thyjë me 20 që. Jo, s'ka në verosë. Po Nina, si kërë heqër pakëm? E, jam... thithur në qikë. Do më thënë ere blënda me këta? Me kokë.
Lekët ai morë të paktën. Të mund që çake? Edhe na kanë lënë me një mesazh. Këto e kanë lënë me 500.000 euro, ej. Po mirë, si ka mundësi që mendeni ke vetëm të lekët? Si ka mundësi? Po ti ku e ke? Po le. Po le tjetra po vuan këtu ti. He, zoti. Po, po vuan. Hajde, shkëmë së mërzit. Së mërzit, nuk jam lënë mërzit, është për e. Do dali dikush që të të vetë lomë të. Sot. Të një gjithë kjo filloj, avazën. Jam beso. Beso. Ta kishim marrë ndo një violinçelist, do ishte krijuar një atmosferë. Nga theve kraun, diku. Më falë. Ka për dalë dikush që do të bitë lumtur, ka për dalë dikush që nuk do të imaginoj do të jetë në tip aty. Mirë, oke. Mirë, oke, stop. Që ose ke fjallën për ty, haroje. E kisha fjallën për ne. Ne. Ne të duham shumë. Ja, që është ka sjellë një kujtë. Kam sjellë të bere që të më qenë ty. Nuk është ajo. Si nuk qullose një gjë, ma një gjëtë ki që qullosur. Nese, Nina, a të ndrojmë temë, të diskutojmë qëfar do bësh me lekët, ha? Do bli shpi me pishin. Po, ti nge leshtia ty, pas e me së kolir me fmijet. E qatë ki që ka? Gotë stezem ka. Dëgjo, a do që të bëj një takim me bastëri unë në ty, po konsultativ, ha? Nuk e dija jam gati t'i investoj në shkretir, Berta. Jo, për rini rate shi këto ide. A e do blerë një Ferrari, ta ketë aty. Ma lerë dhe qokën në i gjiro. Da, edhe t'marë ma e lindën, ta fusë në Ferrari, ta qëke me dreseja t'be pazarë. Dhe gjo kellëm, pse nuk i investoj në kriptomoneda? Mos është më mirë kësë sudja? Asaj t'i visha anë, është ti po unë the më mirë, të hapësh një grop të madhe për palac. Në grapsh, se vetëm atë që kanë ngelur gropat lira. Zemë, pse nuk kapim një restoran një ugë? Po, na malkoj gjithë dunjaj që do e bëjmë kokrën në orizit 50.000 lekë. O, jam shumë e mërzitur. Ma mirë, tani ma hajë, tani mja vërë e këshuta që i se lënam. Njerëzit kanë halë, më të mdaja se kaqë. Më i madhë se ky është halë, më i madhë, niku. Mi më brëma. Nina, Dorin dhe shumë këta shokët e tu? Pse? Qërë ka ndodhur? Oh. Ashtë ma letë pa dhimje, a thu ma bukur pa lotë, a thu ti keme u këthyje, dhe prap me qena të dy. A thu ma shtë fati i tila, a thu e gjithmon me vujtje, a thu e ti do të më këthesh, dhe prap me qena të dy. Kurs do të më kthesh, edhe kjo ngjan këtë jetë.